Mjafto që gruaja ime të heqë dorë nga trathit dhe telefoni dhe unë do ta falë sërish. Ky është propozimi i 36-veçarit nga Lushnja Niko Trimi, një dit pasi policia arrestoi bashorten e ti 26-veçarin Edmonda Trimi. Kjo e fundit ishte shpalur në kërkim nga Blut e Lushnjës, pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë fizike ndaj burrit të saj, ngjarje e ndodhur pak ditë më parë. Televizioni ja një report ishte në banesën e Niko Trimit në fshatin Stan Karbunar, ku gjatë bashkëbisedimit babai tre fëmijëve u zotua se do ta fal bashorten e tij, gjithmonë nëse kjo e fundit plotson kushtet e tij. Po më premtoj, a po çdo gjë me firmë prokurorisë. Pra do bashkohesh, nëse të premton se do sillet tamam si një nën e devotshme të fëmijëve. Si nëse do i përkushtohet familjes. Ajo, për familje ka qenë, po teqin dorë Facebook, telefonata, telefonin që pëse ka problem të më thojnë mua. Që do flas me mamën e unë se kam pëmur asë një gjemë të voglë. Pra, nëse i le heqë Facebookun dhe telefonin, ju e pranoni së rishë si bashkëshorten tuaj. Teksa arsyeton se këto vendime merr dhe për hatër të tre vajzave të vogla, krye familjare kujton dhe njëherë momentin kur zbuloj për herë të dy trahtin e bashorte, se cila më pas e dhunoj dhe e braktisi. Që ka marrë një njerë në telefon, ku i e zemër, po vit e baba sot. Edhe du dorë kam prindë shumë. Prindrit e kujtë? Kan qenë, i kam njoftuar, për çdo gjë, për çdo problem më lesh kaktar mua, për çfarë syje? Jam unë shkaktar, kam lënë jashtë, dhe më të sa shumë apa të qanë, dhe fësha shpinë tajnë dhe thamë të. Nuk duhet përgjësi për këta fmi, jo për mua. Jam shumë në gjëzit rëndë. Shpirtërore, për këta fmi, kur të shikoj këshu në gjendë që pa vesh, pa ndru, kushti mbajnë këta fmi nesër, ka nëjmë të s'kam njëri. Kjo ngjarje ka shokuar dhe opinionin publik në këtë zonë, tek sa banorët refuzojnë ta komentojnë atë për para kamerave. Familja Trimi nuk vuan të nga problemet ekonomike, por kjo me sa duket nuk ka ndikuar tek 26-veçaria për të krijuar një marrëdhënie korrekte me bashortin e saj.